kemi ndjekur këtë material dhe duhet që të zgjeronim pak më shumë vizitën e shefit të CIA-s në Kosovë në rajon me profesorin e shkencave politike, zotin Nexhmedin Spahiu. Zotin Spahiu, një përshëndes e faleminderit për kohën. Përkënësisht e një. Të dhe mi është e nisim pirish me materialin që ndoqëm vizita e shefit të CIA-s i cili u largua pa mesazhe nga Kosova, por Zoti Kurti dhe Zonja Osmani shfrytëzuan si takim për të thënë që marrëdhëniet janë të forta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju si e lexuat këtë vizitë? Po sigurisht që ato se çfarë stenogrami i bisedës cëtim me presidentën dhe kryeministin nuk do të bëhet publik, atë ndoshta mund ta dim tek pas 50 viteve. Siç nuk e dim se çfarë ka biseduar edhe me presidentin Vučić ose në Sarajevo. Ajo çfarë mund të konkludojmë, dhe më thënë nga si analizë politike, gjithëse vizite është që në rejon pa pacë shmëri, pa rëzik të shpërthimit të luftës, dhe kur shefi i inteligencës amerikanë, shtetit më të fuqishëm të botës, vjen në rajon dhe shpëndan mesazhe, atëhere ose këtojnë me qëllim të një preventive, për luft, të një luftet speciale, ose mund t'jen zitje për luft, varsisht prej mesajëve qëfar i ka lënë. Dhe ne këto nuk mund t'a dim, për dërisa as besoj këta vet interlekutore, dhe më thënë, nuk e din për shumë se qëfar mesajë është dhënë Vučićit, Albin Kurti, asë Vučićit nuk e din se qëfar i është dhënë Kurtit, asë Anasjeltas në Sarajevo, këshu që aje qëfarë krejtë në jepë të kuptojmë është një situatë fragjile dhe se ka shkuar për të i tonëve të ngritërë të diplomacisë, dhe më thëmë po fletë tani edhe inteligenca dhe pas inteligencës mund flasën vetëm edhe generalet. E atëhere, sigurisht, kur flasën generalet, bëtë fjallë për luftë. Qëfar është në pytje, është vështirë të dëshifrojmë nga kjo pozitë që jemi, dhe më thëmë dhe mesajët, dhe më thëmë që jënë dhënë njërës palës e palës tjetër, e besoj që adha të vetë e kanë të vështirë për të kuptuar se kujtë për i bëhet loja. Apo përgatitet për diçka edhe NATO, po edhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës me këtë vizit, duke vizituar pikërisht ato vende që nuk janë pjesë e NATO-s, për t'i afruar më shumë drejt vetes, për të parë ndoshta edhe se cilat mund t'jen qëndrimet e tyre në raport edhe me Rusin, që në këto moment është edhe kërcënimi më aktual? Po, këtu, dhe më thënaj që është problematike për përëndimin, është Serbia, sepse Kosovë është në dorë të përëndimit, më thënë dhe gjitha shtetet e tjera të rajonit, vetëm Serbia që është alata edhe i Rusisë edhe i përëndimit dhe palët në këtë rast Amerika dhe Rusia se cila për tyre do donte që Serbin të kishtë në anën e vetë, do më dhënë të kishtë 100%, jo 50%. Edhe për këtë për bëtë fjallë, do më dhënë tani vizita e shefit të CIA-s në këto në Beograd, Sarajevo e Prishtinë e ka, do më dhënë, qëllimi përfundimtar është që Serbia të afrohet drejt përëndimit. A do bëhet kjo përmes joshjeve, apo përmes kërcënimeve, a do të bëhet paqësisht, apo me luftë, këtë mbetet ta shohim në vijim. Por, qëllimi kryesor, dhe më thënë, në Amerikanë dhe përëndimor përgjithësh, është që Serbia të futet në orbitën e përëndimit. Është, dhe më thënë, signifikative, se mas takimit që pati drejtori i prezidenti Vučić me drejtorin e CIA, saj u takua me ambasadorin në Rusë, kështu që kjo të regonë që aja koma pëmban ekuidistancen mes lindjes dhe përëndimet, por rezultatet mbetet të shihen në vim. Në fakt, i pan disa shenja të joshjes së Shteteve të Bashkuarat Amerikës ndaj Serbisë, edhe me reagimin që dash pati edhe për Radio Europa e Lirë që foli për një qëndrim korekt të Serbisë në raport me Rusinë, gjithashtu edhe me Ukrajinën, foli gjithashtu edhe për marrëdhënie shumë të forta, solide, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
A mund të jetë në fakt kjo mënyra që po zgjedh, ju parashtruat disa prej këtyre mundësive, por ndoshta ky mund të jetë një element. Po sigurisht elementi joshjes është përdorur për Serbinë, është përdorur që nga viti 2000, që nga rënja e Miloševićit nga pushteti në vitin 2000 dhe dërgimi i tij në Hagë, joshja ka qenë politika të cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë përzgjedhur ndaj Serbisë. Madje edhe në detyrimin e tyre, domethënë për ta njohur Kosovën, kanë kërkuar vazhdimisht prej Kosovës që të bëjë kompromise në mënyrë që edhe kjo të jetë që t'ia bëjë sa më të lehtë Serbisë njohjen e Kosovës, domethënë duke detyruar Kosovën në kompromise të shumta. Dhe kjo, siç është kjo e fundit me bazën e planit franco-gjerman ku nëse në fjalë për këmbimi një autonomi më madhe për serbët në Kosovë me njohjen e heshtur përmes hapjes së misioneve të përhershme diplomatike të Serbisë në Prishtinë dhe të Kosovës në Beograd. Kjo politikë është përdorur deri më tani, por nuk po shihet se ka dhënë rezultate. Ka Serbia më tutje ka mbajtur këtë qendrim ekuidistant. Për shembull ka shitur armë Ukrainës, gjë që bjen në sferën e domthonjë i bën çefin perëndimit, por në anën tjetër nuk ka vënë sanksione Rusisë që prap nuk e pëlqen perëndimi këtë gjë. Këtë deri më tani ka arritur ta mbajë këtë pozicion. A do të mund të arritë ta mbajë edhe në të ardhmen, apo kjo vizitë e shefit të CIA-s para që të fundin e kësaj politike mbetet të shihim, por është kogje e vështirë që në mënyrë paqësore Serbia, e cila ka ndjekur një politikë të tillë për 180 vite, do të thënë që nga koha kur ka qenë akoma shtet autonom në kuadrin e Perëndrisë Osmane, e deri me ditët të sotme këtë politikë ekuidistance mes Rusisë dhe Perëndimit e kanë ndjekur, dhe a do të heq dorë nga kjo dhe të bëhet me perëndimin mbetet të shihet, por unë nuk e besoj që kjo mund të ndodhë pa një ndërhyrje të forcërishme, do më thënë pa një luftë ku Serbia do të pësonte një disfatë spektakulare, sepse e shumë të pamundur që të heqesh dorë nga një politikë që e ke ndjekur që 180 vite. Në fakt, ju e përmendët më herët në këtë lojën me dy portat Serbisë edhe takimin e Vučićit me ambasadorin rus, ku edhe janë kohej, por edhe i kërkon të ndihmë për rrezikun e madh që po përjetojnë serbët në veri të Kosovës sipas zotit Vučić. Ju e shihni këtë më shumë si një retorik politike, qoftë për të mbajtur edhe këto balancat, apo e shihni vërtet një rrezik ndaj Kosovës në këtë rast? Jo, përderisa Serbia nuk e njeh Kosovën, rreziku është evident, do më thonë është permanent, sepse politika më armisore që mund të bësh ndaj tjetrit është të thuash ti nuk ekziston, ti je inekzistent për mua. Që akoma Serbia mban të qëndrim ndaj Kosovës, dhe përderisa ka një qëndrim të tillë, atëherë në raste oportune për Serbinë, dhe më thënë në oportunitet të rrethonave ndërkombëtare e tjerë, mund të priten edhe sulmet të Serbisë ndaj Kosovës. Tani,